Prej orës 11 të mbrëmjes së të hënës kanë filluar edhe punimet për zbrazjen e ambienteve në gjimnazin Sami Frashëri për t'i hapur kështu rrugë punimeve për shembjen e kësaj godine. Gjimnazi Sami Frashëri, një nga shkollat ikonë në Tiranë, do të prishet për t'u rindërtuar nga e para. Pavarësisht rekonstruksionit të pjesëshëm të bërë në vitin 2018 dhe lekët të harxhuara për këtë qëllim, Bashkia e Tiranës ka vendosur që të rrëzojë godinën ekzistuese për të rindërtuar një të re. Fillimisht po bëhet zbrazja e ambienteve nga bankat dhe pajisjet e tjera shkollore, dhe më pas do të nisë edhe zbatimi i planit për prishjen e godinës dhe hapjen e themeleve të reja. Mësohet se puna do të vijojë me 3 turne, për të përfituar kohë edhe nga periudha kur mësimi është ndërprer. Pavarësisht ndërhyrjes që ju bë pas tërmetit të shtatorit, Bashkia e Tiranës akordoi edhe 4.9 milion lekë të tjera për kompaninë private për të bërë fillimisht vlerësimin e dëmit, e cila konkludoi se themelet e kësaj shkolle nuk janë të qëndrueshme dhe se duhet bërë ndërtimi nga e para.